Ne jemi sot këtu por ka vlerë që të përmendim situatën epidemiologjike në Shqipëri, ajo mbetet e qëndrueshme prej tashmë 17 javësh. Ajo që është e rëndësishme dhe që nuk duhet rreshtim sotëni është që ka një alert të shtuar ndërkombëtar, po edhe ne këtu, për sa i përket prezencës së Deltës, votull kufive të Shqipërisë. Kemi marrë mostra, i kemi dërguar në laboratorin e referencës, vijojmë me monitorimin. E rëndësishme është të kuptojmë që pavarësisht shtrimeve spitalore shumë sporadike dhe fatmirësisht humbjeve të munguar të jetës, se askush nuk e dëshiron, ne shikojmë që ka rritje të vogla të infeksioneve. Nuk mund t'ia dedikojmë këtyre vetëm varianteve të reja, por edhe faktit që me lirimin ose leximin e masave, ka edhe, si të thuash, një harrezë, do thosha, në korriza nga qytetarët për t'i zbatuar këto masa. Aktivi ndërkombëtar është ai i cili kërkon të vaksinohet dhe të zbatohet rigorozisht masat e autoriteteve shëndetësore dhe ka kërkuar që këto masa të lehtësohen gradualisht. Faleminderit Albana, ishte një prezentim i nevojshëm për të kuptuar edhe një herë situatën me cilën ndodhet në fakt gjithë Europa, por gjithashtu edhe alert në shtuar që kjo situatë ka sjell edhe për vendin tonë në raport me ndjekjen e të gjitha rekomandimeve ndërkombëtare, por mbi të gjitha me vijimin e fushatës së vaksinimit. Ashtu sikur se kemi thënë deri më sot, vaksinimi është shumë i rëndësishëm përsa i përket mbrojtjes së shëndetit dhe jetës së gjithë qytetarëve. Dhe ne jemi duke vijuar me ritme shumë të mira sa i përket të vaksinimit në territor, jo vetëm në qendrat shëndetësore në pikat të përqendruara të vaksinimit, por gjithashtu edhe nëpërmjet nisive të rrezikshme dhe vaksinimit dermatologjik. Ajo çfarë ne do të vijojmë përgjatë gjithë këtij sezoni është intensifikimi i vaksinimit nëpërmjet ditëve të hapura të vaksinimit. Ndaj, kemi vendosur që edhe me mbritja e sasive të mëdha të vaksinave, ashtu si kurse ishte për para 2 ditësh 340.000 doza të vaksinës CoronaVac, apo me mbritjen në vijim të dozave të vaksinave Pfizer-AstraZeneca, ne na krijohet tashmë mundësia për të krijuar jo vetëm ditë, por edhe javë të hapura të vaksinimit. Dhe pjesë e strategjisë tonë janë pikërisht edhe këto ditë, apo këto javë të hapura të vaksinimit, në cilën ftojmë të gjithë qytetarët plus 18 vjeç për të bërë pjesë pra dhe për të vaksinuar përgjatë këtyre ditëve. Nga dita e hënë e javës që hyn, kemi datë 25, do të jetë java e parë pra e hapur e vaksinimit për të gjithë qytetarët plus 18 vjeç në të gjitha qendrat shëndetësore, pikat e vaksinimit masiv, do të shtuhet edhe dermatologë, do të jemi në komunitet pra për të realizuar këtë vaksinim të të gjithë popullatës plus 18 vjeç në këtë javë të vaksinimit. Ne jemi duke ecur me ritme të mira të vaksinimit. Aktualisht kemi kryer më shumë se 1.045.000 vaksinime, ndërkohë që më shumë se 450.000 qytetarë janë vaksinuar me të dyja doza, dhe ajo çfarë apelohet nga të gjithë organizatat ndërkombëtare, nga organizata botërore e shëndetit, është vaksinimi me të dyja dozat, sepse jep një mbrojtje të plotë për karshi edhe variantave. Të gjitha vaksinat që qarkullojnë në Shqipëri janë vaksinat të cilat janë efektive, mbrojnë deri në 100% nga rastet pra të rënda, pra shmangin hospitalizimet dhe gjithashtu edhe fatalitetet. Ndaj të gjithë qytetarët të cilët ende nuk janë vaksinuar, të gjitha ta plus 18 vjeç pra, nga dita e hënë mund të vaksinohen në qendrat shëndetësore, në ambulanca apo edhe në qendrat e vaksinimit masiv përgjatë një jave që konsiderohet java e hapur e vaksinimit. Qoftë javët e hapura të vaksinimit, qoftë ditët e hapura të vaksinimit, qoftë vaksinim komunitet, të gjitha këto janë instrumenta që ne do t'i përdorim, pra do të vazhdojmë edhe për gjatë muajit gusht, edhe në vijim. Sigurisht ne duam që të kemi një përballje sa më të lehtë me periudhën e vjeshtimit, dhe kjo përballje e lehtë sigurohet vetëm nëpërmjet vaksinimit. Ndaj fokusi i punës së
gjithë strukturave të shëndetësisë do të jetë pikërisht mobilizimi në terren për të vaksinuar, për të vaksinuar dhe për të mos u shkëputur në asnjë moment nga ky plan pra i cili po shkon shumë mirë, por që ka ende për të bërë. Aktualisht në Shqipëri janë më shumë se 1.500.000 doza vaksine të mbërritura deri më sot, ndërkohë që të hënën ne presim dhe rreth 32.000 doza të vaksinës Pfizer për të mbritur dhe për të vijuar pra në planin e vaksinimit dhe për të zgjeruar akoma më tej, ashtu siç e tham në javën e hapur të vaksinimit. Ndaj shumë faleminderit për gjithë punën tuaj. Rekomandimi i Institutit Shëndetit Publik për përfshirjen e javëve të vaksinimit, ditëve të vaksinimit hapura dhe gjithashtu edhe vaksinimit komunitet, po realizohet me shumë seriozitet nga operatori qendror i kujdesit shëndetësor dhe Njësitë Vendore të Kujdesit Shëndetësor, ndaj forca që t'ja dalim pra që kemi sa më shumë qytetarë të vaksinuar dhe të rrisim mbulesën vaksinale, sidomos në ato xhepa të popullatës endë pa vaksinuar.